Aksidenti tragjik në Qafmuzin që përgjaku rrugët e vendit me 5 të vdekur, publikohet foto e drejtuesis Land Roverit që bëri manovrën e gabuar duke shkaktuar masakrën. Kush janë viktimat dhe të plagosurit? Një aksident tragjik i ndodhur mbrëmjen e djeshme përgjaku rrugët e vendit ku mbetën të vdekur 5 persona dhe janë plagosur 3 të tjerë. Shoferi furgonit fatkeqësisht ishte në mesin e viktimave ndërsa shoferia e Land Roverit ka shpëtuar me disa plag në trup. Kjo që shihni në foto është Regina Çelhaga, 22 vjeçare e cila është përfshirë me mjetin e saj në aksidentin tragjik. Sipas asaj që raporton policia, Rea është drejtuar duke drejtuar makinën e saj Land Rover në aksin rrugor Muzin Jurgucat. Është përplasur me një furgon me drejtues Bardhi Proton, 51 vjeç dhe përpasoi mjeti furgon ka rënë disa metra poshtë rrugës. Policia konfirmon se 5 persona humbën jetën pasi furgoni ra në humner. Viktimat janë shoferi furgonit Bardhi Prodo, 51 vjeç, dhe një çift të moshuar ish Fiqëri dhe Drita Korçari, përkatësisht 77 dhe 72 vjeç banues në Tiranë, të cilët ishin pasagjer. Ndërkohë policia konfirmon se kanë humbur jetën po ashtu Tetjana Fedjaeva, 48 vjeç, banuese në Ukrainë dhe Olesandër Fedjaeva, 53 vjeç, banues në Ukrainë. Gjithashtu kanë mbetur të plagosur 4 vajza mes tyre dhe shoferia mjetit Land Rover. E vetmja mbijetuar e cila ndodhej në furgon është Greta Daberdini, 25 vjeçare, e cila ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Mjeti u shkatrua plotësisht ndërsa pasagjerët mbetën të bllokuar brenda tij. Fillimisht ishin udhëtarët ata që tentuan t'i nxirrnin dhe i dhanë ndihmën e parë të mbijetuarve, ndërsa forca xhjerfikse ju deshën të presin dyert e furgonit dhe disa orë pun për të nxjerrë trupat e pajet që ishin bllokuar në furgon.